data 1 nëntor 2024. Me e herë do prunin për lëzitës Kijevës, kena, kena orë me po Agjen Haji Thoqin, dhe berin e Sinan Thoqit, i cili Agja Sinan dy herë kishë pashtu një pjesë dhe rinjësës pa u kallë. E kush e din, zëuti se u. E Agja Haji, është baba i Hashim Thoqit, një dëshmorë që është ende me frimë edhe me trupë kretu që shumë a mirë, pa drejtësisht po rinë atje, po kësë me zëllëtin frikta në orë të lirë. E Agja Haji është që që të kje mirë, se kjo ja hiri ka po qef më të po. Po, faleminderit. Edhe shumë njerës të kumë prunë se kishin që hajtë e kumë. Faleminderit, faleminderit. Që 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 je mirë dhe i ja hiri, zëllëtë u rujtë që faleminderit shumë. Amen. Edhe shola një mirë, e po një mirë te e gruja krejtë. Faleminderit, faleminderit. Ishëm për të mirë dhe po. Si që që je mirë, Që që e bosh, falim dhe... E shola ta kom një dit. E shola, në gzime, e shola. Jo, për gzime. Ku që më ka orë në shërë që të pej... Peje... Ka të më rëzbere... Malapur, që të një i lozë... Malici. Malici.